Përpara se të fillojmë me videon, do juftoja të abonoheshin në kanalin ton dhe të klikoni në ikonin e ziles në mënyrë që të njoftoheni për video tona më të reja. Nëse doni dhëmb të bardh dhe të shëndetshëm, përdorni këto mënyra natyrale. Dhëmbët janë nga ajo pjesë e trupit të cilat nuk marrin kujdesin e duhur dhe fillojnë dhe tregojnë me kalimin e viteve. Për gjatë kohës, dhëmbët mund të prishen, dobësohen dhe zverdhen. Ndaj, duhet t'i kushtoni vëmendje pastrimit të tyre herë pas here. Mosha, trashëgimia gjenetike, ashtu dhe stili i jetesës, konsumimi për një kohë të gjatë i kafes apo i cigares mund të bëhen shkak për një losjen dhe zverdjen e dhëmbëve tuaj. Në këtë video, do të tregojmë disa mënyra të thjeshta se si mund të shpëtoni naturalisht nga ky problem. Kujdesi me ushqimin. Heqja nga dieta e përditshme e ushqimeve që zverdhin dhëmbët mund të parandaloj një losjen e mëtejshme të tyre. Ushqime dhe pijet që përmbajnë tanin, si vera dhe çaj, mund të njëllosin dhe të zverdhin dhëmbët në shumë pak kohë. Kafja dhe sodat e errta, si dhe lëngjet gjithashtu, kanë të njëjtin efekt. Ushqimet acidike mund të bëjnë dhëmbët të duken të verdhë duke veshur smaltin. Në përgjithësi, dentistët rekomandojnë të prisni 30 minuta pas ngrënjes për para se të lani dhëmbët. Larja me vaj. Larja e dhëmbëve me disa vajra të veçantë ndihmon në heqjen e njollave në dhëmb, gjithashtu edhe bakteret apo papastërtit. Sipas një shoqate amerikane të dentistëve, vaji ullirit, ai i kokosit apo vaji susamit kryen një rol në parandalimin e gurzave dhe të njollave. Mjafton të shpëlani gojën me pak vaj për disa minuta, pasi t'i keni larë dhëmbët me furç dhe me past. Trajtimi me sodë buke. Soda e bukës mund të pastrojë tërësisht njollat në sipërfaqen e dhëmbëve. Disa njerëz shqetësohen se soda e bukës është shumë e ashpër dhe mund të shkatrojë smaltin, por nëse e përdorni me mas vetëm, do t'ju ndihmoj. Soda e bukës gjithashtu ndihmon në eliminimin e baktereve dhe parandalon prishjen e shpejtë të dhëmbëve. Higjiena e mirë. Ruajtja e higjienës së mirë orale është gjëja më e rëndësishme që një person mund të bëjë për të evituar zverdhjen e dhëmbëve. Larja e rregullt dhe përdorimi i fijeve detare për të pastruar hapësirat mes dhëmbëve mbron smaltin, parandalon prishjen e mishave të dhëmbëve dhe largon njollat. Higjiena e mirë orale përfshin larje e dhëmbëve të paktën 2 herë në ditë. Gjithashtu, pastrimin rreth mishrave dhe pjesëve të pastme të tyre. Përdorimi një pastë dhëmbësh që përmban fluor. Fluori parandalon zverdhjen dhe madje edhe prishjen e dhëmbëve tuaj. Ndaj, rekomandohet edhe nga dentistët. Por, disa mënyra të tjera për të zbardhur dhëmbët tuaj është edhe përdorimi i kripës. Kripa është një ndër mineralet më të përdorshme dhe më të vlefshme të gjithë globit. E gjeni kudo në natyrë dhe deri tek ushqimet që gatuani çdo ditë. Shija e kripës është ndër të vetmet që nuk mund të ngatërrohet me asgjë tjetër, ndaj është shumë e preferuar. Përveç kuzhinës, kripa është shumë e përdorur në kura të ndryshme medicinale apo trajtime bukurie, kryesisht
të bëra në shtëpi. Në këtë video, do t'ju tregojmë disa nga këto trajtime shumë efikase dhe të vlefshme për dhëmbët. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja që t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë tu të informohen. Si ndihmon kripa? Ky mineral përmban një sër vlerash, duke përfshirë kaliumin, magnezin, fosforin, hekurin dhe jodin. Një paketë e plot me vlera dhe fuqi për kockat dhe veçanërisht për dhëmbët tuaj. Me disa veprime fare të thjeshta, do të shpëtoni nga një sër sëmundjesh, të cilat mund të sulmojnë dhëmbët tuaj. Për forcimin e mishrave, mineralet që përmban kripa janë shumë efikase në ndërtimin e mishrave të fortë të dhëmbëve. Ky përbërës natyral do të shërojë skuqjet, kruarjet apo dhe problemet e tjera që keni me mishrat e dhëmbëve. Kjo pasi funksionon si dezinfektues, duke zhdukur bakteret e këqija dhe duke shëruar plagët. Mjafton të shpëlani gojën një herë në ditë me ujë me krip dhe mishat tuaj do të fitojnë shëndet të plot. Parandalon rënjen e dhëmbëve. Rënja e dhëmbëve mund të themi që është një nga problemet më serioze që mund të preki gojën. Shkaqet mund të jenë gjithashtu të ndryshme, duke filluar që nga aksidentet e jashtme, medikamentet e forta, apo sëmundje të ndryshme. Për te i shkaqeve mjekësore apo aksidenteve, dihet që një nga shkaktarët e tjerë kryesor të rënjes apo prishjes së dhëmbëve janë ushqimet. Kryesisht ato me sheqer, të cilat rrisin bakteret në gojë dhe prishin balancën e pH-shit. Në këtë rast, kripa vjen në ndihmë. Mjafton t'i lani dhëmbët tuaj si zakonisht, duke shtuar pak krip tek pasta e dhëmbëve. Largon dhimbjet. Dhimbjet e dhëmbëve apo të mishrave janë ndërdhimbjet më të bezdisshme dhe të lodhshme që mund të provoni. Me siguri i keni parasysh ditët apo netët e gjata me dhimbje dhe inflamacion të vazhdueshëm. Përdorimi kripës edhe në këtë rast do të funksionojë si dezinfektues dhe qetësues natyral. Nëse keni mishra të fryrë rreth dhëmbëve, shpëlajeni gojën me pak ujë me krip një deri në dy herë në ditë. Kripa do t'i qetësojë dhëmbët tuaj më një herë dhe do të ndihmojë shëndetin tuaj oral. Mbron smaltin e dhëmbëve. Kripa njihet si një mënyrë e lashtë që ndihmon me pastrimin. Kjo gjë vlen edhe për pastrimin e dhëmbëve. Nëse i lani për disa periudha dhëmbët tuaj me krip, ky mineral do t'ju ndihmojë që të largoni çdo papastërti. Lani çdo darkë dhëmbët tuaj me pak krip dhe do të shikoni që gradualisht ato do të spardhen dhe do t'i ndjeni më të pastër. Bëheni këtë proces derisa të shikoni që dhëmbët tuaj janë të bardhë dhe më të pastër. Lufton aromën e keqe. Njësoj si pasta e dhëmbëve apo listerina me të cilën shpëlani gojën në fund, edhe kripa funksionon si pastrues natyral. Jo vetëm që disinfekton në rrënsi dhëmbët dhe mishrat, por gjithashtu largon edhe aromën e keqe nga goja. Lani dhëmbët me krip apo shpëlani gojën me të për të pasur rezultate të mrekullueshme. Në mënyrë që të merrni veprimin maksimal nga ky mineral, është e rëndësishme të ndiqni këshillat e duhura. Merrni gjysmë lugë çaji me krip dhe hidheni në një gotë me ujë.
Më pas aty futin furçën tuaj të dhëmbëve, lëreni disa minuta dhe më pas përdoreni furçën për të larë dhëmbët tuaj pa shtuar past. Pasi ta dëgjoni këtë video, do ju ftoja që t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj, në mënyrë që dhe miqtë e tu të informohen. Faleminderit.